Sipas regjistrit qendror të huajve në Gjermani, jetoni në fund të 6 mujorit të parë të vitit 2024, rreth 3.48 milionë refugjat. Kjo shifër është rreth 60.000 më shumë se në fund të vitit 2023 dhe më shumë se në çdo periudhë tjetër që nga vitet 1950. Ndërkohë toni në debatet për emigracionin në Gjermani është ashpërsuar, veçanërisht pas sulmit të dyshuar islamik me thik në Solingen në fund të gushtit. Pasti qeveria gjermane propozoi ndër të tjera masa kundër islamizmit të dhunshëm dhe ashpërsimin e konsiderueshëm të ligjeve të qëndrimit dhe të azilit. Gjithashtu, qeveria gjermane vendosi kontrole kufitare me të gjitha vendet fqinje. Sipas mediave gjermane, shifra prej 3.48 milionë refugjatësh të regjistruar në regjistrin qendror të huajve përfshin edhe të gjithë personat që kërkojnë mbrojtje në Gjermani për arsye humanitare, pavarësisht nga statusi i tyre i qëndrimit. Ndërta rreth 1.18 milion janë nga Ukraina. 80.5% e personave që duhet të largohen nga Gjermania vazhdojnë të tolerohen përmes statusit duldung, sepse nuk mund të dëbohen apo deportohen për shkak të situatës në vendin e tyre të origjinës.